Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Lucern. Grendel Shtrasë 19, ha? Dhe e kemi ditën e hane, është 8 marsi dhe po dojmë e vazhdu me matematikë. Ja? Në videon e kaluam apo në videot e kaluara kem fol për një temë shumë e rëndësishme, ha, do thot në të cilën kem provu me zbulu nëse një drejtëze G është pjesë e sipërfaqes tonë të rrafshë. Po du më këthuj të detyra dhe me u fut në një tjetër scenario. Për ata do më thonë, po ishëm këto 10 shifra të njëjta. Ka në altë i kemi të definuar si përfaqen tonë të rrafshë, RE, do më thonë vektori RE, E, Ebene, dhe këtu i kemi drejtëzën tonë G të definuar. Na e kemi po nëse vektor normalja e Ebenes këtu, do më thonë nëse kjo vektor normale është gjithashtu 90 grad me drejtëzën tonë këtu, apo e marrëm vektor normalin e tjetër në, na e gjujmë të poshta nej, nëse kjo vektor normali këtu, ata shpërfundi, do më thonë, kësoj si përfaqës tonë të rrafshë, nëse është 90 shkollë me këtë farë si përfaqën tonë, në atë rast, këtu 90 shkollë, në atë rast, drejtëza jonë G është ose paralel, do më thonë, është ose, a e kemi dy mundësi tani, ose është paralel, ose është pjesë e Ebenes tonë E. Kësaj radhe po duket me po. Kësaj radhe po thojmë se nuk ka me qenë pjesë. Do me thonë, drejtëza nuk ka me qenë pjesë e sipërfaqes tonë të rrafshë, por ka me qenë thjesht paralel. Na si e kontrollojmë këtë? Do thotë, deri këtu gjithçka është në rregull. E kemi nxjerrë vektorin normalin, vektorin normala, skalar produkti i vektorit normales dhe i vektor drejtimit të drejtëzës tonë. Do me thonë, nëse futëm në skicë këtu, do me thonë, këj vektor këtu, ose, këtu nëse këtu është pika A, kemi këtu OA, plus TAB, do me thonë, këtu është përshamë pika B. Do me thonë, këj vektor AB dhe vektori N, ose, po thëmë kështu, përshamë këtu është pika A, OA, plus TAB, ka poshtë të kemi pikën B, dhe thëtë, këta dy vektor, AB, këtu A, AB dhe vektori N, nëse këta dy, dhe më thonë një 90 shkallë, na e dim se, dhe më thonë e kemi që drejtëza, se pasi vektorë normalja është 90 shkallë me si përfaqën tonë të rrafshët, dhe gjithashtu 90 shkallë me drejtëzën tonë G, na e dim që ato dyja duhet me qenë pa tjetër paralel. Ta shëndrojmë pak detyrën. Ka në altë të definicioni i vektor drejtëzës, po i androjmë, nuk e kemo 8, 4, 3, po e heke këtu 8, 4, 3, pare, pom 8, 4, 3 është pjese si përfaqës tonë të rrafshë, por po e levizim dikun, që ka në altë du me që. Cëllë venë është këtu, pëthojmë është, hajtë pëthojmë, është minus 3, pika, këtu është minus 3, ypsilon shkojmë për pjetë 9, ose 8, minus 3 ose 7, hajtë minus 3, 7, në fakt 0 është, 7, më thëmë, minus 3, e shkruj minus 3, një 7. Minus 3, një 7. Do thëtë, këtu e kemë, minus 3, një edhe 7. Minus 3, një edhe 7. Do thëtë, minus 3, një 7, i bjenë këtu, një, 2, 3, minus 3, një për para dhe 7 për pjetë, një, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do thëtë, kjo është, në drejtëzën tonë, OA. Dhe më thonë, OA plus, postaj, AB.
ose AB këtu. Edhe vektor normal një aqesim, ose këtu s'ka rëndësi. Kemi 90 gradë. Do me thonë, jemi të pytja, a është paralel, a është pjesë e saj. E tash, a, unë detyrën në shtrova asisoj që mësë më konë pjesë e saj. Si e vërtetojmë këtë? A, e marëm vetëm vektor pozitën, minus 3, 1 dhe 7, dhe e barazojmë me definicionin e sipërfaqes tonë të rrafshtë. Në këtu kemi minus 3, 1, 7, a, 3 ekuacione, dytë pa njoftura. Dhe i kemi këto 5 plus s minus t 10 minus 2s minus 2t dhe në fund s plus t. Dhe i kemi 3 ekuacione, 1, 2, 3 dhe nga ekuacioni 3 nxjerrim 3. Na do të thonë s barazë 7 minus t, apo 7 barazi s plus t, pas ta i morim, a do më thonë s në tjetë, morim t në tjetë në anë, kemi 7 minus t barazi s, as, ose s barazi 7 minus t, është e njëjta. Nuk besoj se ki probleme me kësi loj ekuacionës, nëse jenë në nivel të vektor geometrisë, ku a flitër për vektor normal. Nëse ki probleme ekuacione, futështë pjesa ku i spjegoj ekuacionet me balancën, a, do më thonë me drejt pëshimin, për me kuptu vërtet se na që do të thotë një ekuacion. Mire, futim këtë ekuacionin e tretë, ekuacionin e parë, dhe kemi këto. Na, këtë, më kështu më shku, treshti futet në nesh, dhe kemi këto, minus 3, barazi 5, plus s, minus t, e zëvendësojmë s-in, 5 plus, a, është 7 minus t, minus t, minus 3 ka për para, e rishkruj minus 3 barazi, 5 plus 7, minus t, minus t, janë minus 2t, futim 2t, qesim 2t në tjetër non, plus 3 knej, e kemi këtu, ose 5 plus 7 janë 12, plus 3, a, 12 plus 3, 3 plus 12 janë 15. Dhe kemi t barazi 7.5. Na, kjo është t zgjidhja jonë për t, përja për një shajet i naltë. Dhe tani, ne kam jetë me fut në ekuacionin e dytë. Dhe më thonë këtë t në këtu ja futim ekuacionin të dytë. Dhe kemi këtu 1 barazi 10, minus 2s, minus 2t. T në zavendësojmë 7.5, që i bjen 10, minus 2s, minus 2 herë 7.5, 1, dhe kjo është 10, minus 2s, 7.5 herë 2, janë 15, minus 15, 1, 2s në tjetër 9, dhe këtu e kemi 10 minus 5, minus 5, minus 5, minus 1, minus 6, dhe kemi këtu s barazi minus 3. S barazi dhe minus 3. Dhe të thëtë, na minus 3, një 7. Në fakt, këto, zanë, tash qka është këto problemi? Ndyrë me kontrolu këtë, a, dhe kemi shkruar të minus 3 një me 7, s është barazi 7 minus t, a na duhet të me futë edhe dhjera të në s barazi 7 minus t, dhe në kemi s minus 3, barazi 7, në fakt, a, presim se që mos të ketë zgjidhje. Dhe me thonë, ne kemi këtu s barazi 7 minus t. A? E zavendësojmë s-in, ne kemi këtu minus 3 barazi 7 minus t, a? Është minus 7.5, dhe kemi këtu minus 3 barazi minus 0.5, edhe kjo është e pavërtet, dhe me thonë, nuk kemi zgjidhje.